Kosova feston sot 16 vjetorin e pavarësis, më 17 shkur 2008, në një sal të mbushur plot, nga e cila ishin drejtuar syte miliona shqiptarve në gjithdo cep të trojeve shqiptare, por edhe të globit, u shqiptuan fjalë që mbartnin ëndra dhe sakrific herojsh në shekuj. Në këtë datë të shënuar ku vendi shpalli me 109 vota një zëri, Kosova është shtetë të pavarur, sovran dhe demokratik. Ish komandanti u që kësë Hashim Thaci, atëherë kur e minister, tha se duke ndjerë rahjet e zemrave të stërgjushërve, bëri një ndër realitet, duke shbërë pa drejsin e madhe që ishte bërë një kombi. Për vite me radhë, qytetarët e Kosovës vuajtën pasojët e spastrimit etnik nga regjimi Serbi Sloboda Miloševiqit, gjë e cila rezultoj me një luft qlirimtare, ndërsa pas bombardimit të ishë Jugoslavis nga NATO, u bë dhe vendosja e trupeve pa qëruajtës ndërkomtare dhe me 13 qërëshor 1999 Forcat ushtarake serbe u larguan nga teritori Kosovës. Në nëntor të vitit 2005, njësi zyrtarish procesi për statusin përfundimtar të Kosovës. Pas konsultimeve gjithë përfshirësa, më dy të vitit 2007, i dërguar i special në dërkomtar për statusin e Kosovës, Marti Ahtisari, Dorzoj propozimin e ti në Prishtin dhe Beograd për pavarësin e kushtë të të Kosovës, ky që qoj drejt kryimit të shtetit të pavarur. pasi ju mbajtë në, në disa raun të ebisedimesh, Kosova u shpale pavarur më 17 shkur të vitit 2008, më 22 korik 2010. Gjukata ndorkomtare dresis me Selina Hag njëftoj vendimin e saj për shpallin e pavarësis o Kosovës, me të cilën vlerësonte se deklarate e Kosovës për pavarësi nuk ka shkelur të drejtë ndorkomtare dhe se autorët e saj ishin duke vepruar në cilësin e tyre si përfajsuas të popullit o Kosovës.